Kur Shtetet e Bashkuara vendosën sanksione ndaj Dodik, të njëjtën gjë bëri dhe Britania, por duket se në këtë moment Britania nuk ka shkuar në të njëjtën linjë me Shtetet e Bashkuara. Është një koordinim, një strategji që po ndjekin të dy vendet, pra për të parë se si do të sillet Dodik, apo Britania nuk është bindur ende se është momenti që Dodik të çlirohet nga sanksionet? Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bërë një qasje dhe ka një qasje krejt tjetër për sa i përket shteteve Ballkanit Perëndimor, po dhe qasjet të tyre në përgjithësi në Europë. Nëse neve shikojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 30 vitet e fundit kanë qenë gjithmonë pro integrimit të Bashkimit Evropian dhe shtet ndërtimit. Nëse neve shikojmë kursin dhe komunikimin që ka bërë administrata e re e presidentit Trump, është shumë e qartë ku ka thënë që neve nuk duam të ndërhyjmë më në vendet ku kanë politika shtet ndërtimi. Ata mund të bëjnë çfarë të dojnë. Kështu që në këtë linjë ata po marrin edhe disa nga këto vendimet. Për sa i përket vendimit që kanë marrë për Dodik është thjesht edhe fal lobimeve që Dodik ka bërë. Në marrëveshje të paktën se çfarë fritet është që Dodik është tërhequr, por në këtë rast ata kanë hequr dhe sankcione për rreth 40 veta të tjerë që janë rreth Dodikut, që ata janë kryesisht financuesit e Dodikut, e ajo ka qenë presioni më i rëndësishëm. Dodik ka thënë që nuk ka për të u rikthyer, po kjo është shumë e vështirë për ta kuptuar sepse ai ka qenë një nga figurat më dominante dhe vazhdon të jetë më dominante, dhe nëse ne shikojmë artikulimin politik që ai ka bërë mbas heqjes së sanksionit, e ka shikuar si një fitore të tjerë dhe padyshim ai tani ka të gjithë legitimitetin e vet, paktën me votuesit e vet, që ai të kërkojë të rikthehet. Për sa i përket pastaj Britanisë së Bashkuar, qasja e sanksioneve është shumë herë më ndryshe se sa ajo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shumë raste i kanë masa administrative. Kurse Britania e Madhe, kur vendos sankcione, ato janë tema të forta nga ana e evidencës që nesër pas nesër nëse shkohet edhe në gjykat, Britania e Madhe ka evidenca të mjaftueshme që nëse apelohet një vendim i tillë, ta fitojnë apelimin. Dhe prandaj edhe Britania e Madhe ka vazhduar t'i mbajë. Përtek kësaj pastaj kanë edhe një qasje krejt ndryshe historike, sepse Britania e Madhe ka luajtur një rol të madh në Bosnjë dhe një shumë herë më mirë se sa administrata Trump. Mirë, po duket se Vučić nuk ka qenë as pak i kënaqur me këtë rrugë që ka zgjedhur Dodik. Unë nuk e besoj shumë se Vučići është një manipulues i jashtëzakonshëm, edhe qasje që ai bën sikur ky është i habitur, as nuk e besoj fare. Madje atij intereson që të luhet sikur diçka po ndodh, sikur po i bëhet një farë kue brenda Bosnjës së Hercegovinës, gjithashtu dhe aleatëve të tij. Ajo është thjesht një nga manipulimet e tij, siç tha edhe të njëjtën gjë mbasi Siria njëjti Kosovën, ku tha që ai Asadi ishte një paqedashës. Kështu që këto se çfarë thot në Vučići janë as pak jo koherente. Por Vučići në vetvete është i gëzuar që e kanë hequr sanksionet, sepse nëse neve shikojmë në 140 veta që janë sanksionuar në Ballkanin Perëndimor, akuzat më të rënda ishin kundrejt Dotit. Dhe kjo për fat keq pastaj ai hap një precedent jashtëzakonshëm ku shumë të tjerë do kërkojnë apo do lobojnë që të hiqet edhe atyre sanksioni, dhe një në listë mbas Dodik vjen edhe Vulin. Dhe kjo është e shqetësuese që pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë patur këtë qasje.